Me që demokracia shveçtia është dhe një sistem krahasimor dhe një sistem i cili precedentin dhe retrospektivën e ka zejet përdiqme, si me thënë, na lejohet të kujtojmë që heqja akreditimit një gazetari, sepse ashtu pak të nune kuptova, eventualisht nga konferencët e shtypit në Kryeministri, është një hiç me bisht për balë kërkimit tabulatëve të gazetarëve, për shumë. Ose djegjes gazetave, për shumë. Ose futjes në burg pse kam parë një karvan me tanke në veri, për shumë. Dhe këtu jemi brenda një loje krahasimesh, e cila ka të bëj jo me të shkuarën, po ka të bëj fiks në tashme. Do të thotë dy palë që përballin, si të thuash, si vite veta në raport me shtypin. Tani, me që më pyetet çfarë po ndodh, dhe me që afishova ato mesazhe Twitter, unë them se po ndodh një gjë që vetëm me atë zotrin, atë gazetarin, nuk ka lidhje dhe me lirinë e shtypit nuk ka lidhje. Nuk kam asnjë lloj vështirësie të solidarizohem me të, sepse ajo që bëri Rama në vetvete e marr si një akt i mbyllur dhe i palidhur me kontekstin që për mua është i lidhur, pra i marr si një akt në vetvete, është krejtësisht i dënueshëm dhe është një akt edhe naiv dhe budolla madje. Domethënë një kryeministër që të hyn sherr me një gazetar për një pyetje e cila bashkohet me atë që tha Lorenci, formën e ka provokative, po që bashkojmë sërish edhe natë tjetër që nuk ka pyetje të këqija, ka vetëm përgjigje të këqija. E dim nga profesioni këtë gjë. Por unë po them se s'po ndodh asnjë akt dhune i Edi Ramës ndaj medias dhe asnjë krijimi një klime represive etj etj që papritmas na u pasurua dhe me një episod të radhës mbas një zinxhiri gjatë episodesh ku fyret verbale, janë të shumë drejtë dhe un thashë. Domethënë kjo nuk është kjo vjen në vazhdim solidarisht me incidentin dhe me gazetarin i cili e psoi atë incident. Po më lejo të kaloj në kontekst se unë jam i bindur që nuk kemi të bëjmë. Po krahasimi, shikoj, krahasimi i Edi Ramës me Sali Berishën e parë, të dytin zotëri. Është relativizim tabulati është po ndjekja e gazetarëve ose futja në buk se kanë parë kolonën është i pari. Ishin pjesëmarrës në Grushteti, do rrëzonin qeverinë. Po nëse mos i hym, domethënë se është i dyti. Sali Berisha është i dyti, madje me kostumin e atij që na ka futur NATO, na ka hyrë vizat etj etj. Tani më fal, lutem, mund ta mbaroj, lutem? Mund ta mbarosh. Më lejo ta mbaroj sepse realisht nuk e ke dëgjuar logjikën time se unë nuk besoj se kam një ide që mund të jetë pak e devijuar në krahasim me atë që është interpretimi klasik i rastit. Unë thjesht doja të thoja që je duke relativizuar pak për shkak krahasimit. Me lejen tënde unë them mendimin tim dhe kjo është pjesë e lirisë shtypit që kemi as tash. Sigurisht. Ose në qoftë se pastaj unë po shkeli nga një shëndetim. Jo, thjesht. Mos u sill si kryeministri. Thjesht po e vë në duke për Jo më kotu në kryet e herës, Edi Rama e ka provokuar këtë sherr budalla me një gazetar të ri dhe relativisht të panjohur, i cili nuk ka bërë asgjë të keqe, por vetëm se profesionin, ka vajt aty dhe ka bërë një pyetje. Qoftë kjo edhe jashtë atij formatit të etikës, po themi, të that gazetareske, e ka bërë për një arsye krejtësisht tjetër nga ajo që lexohet. Për mua, kjo është një histori diversive që krijon një korsi paralele, e angazhon shtypin që nga protesta deri tek studiot e debatit në darkë me një temë e cila është në çdo rast më e vogël se sa për masa që jepet. Unë pjesë parë fola për kursin, domethënë, por nuk mund natyrisht do ketë të tjerë, nuk thash se duhet ta injorosh. Unë po mundohem ta lexoj dhe ta shoh në kontekst se pse ndodhi. Për mua, ka ndodhur sepse Edi Rama në këtë verë të nxehtë me rritje çmimesh,
me një protest që po afrohet, me akuza për korrupsion, dit pas dite mundohet të prodhoj lajme paralele.